Mbi pesha është ajo e cila na mundon shpesher, po sa qërë është verës kemi dëshirë që kilogramët i kemi më të pak. E ndonjëherë, disa rrugë më të shkurtra, na pëlqejnë më shumë më të pamundimshme për të hequr kilogramët e tepër. Kështu, do të flasim sot për një produkt i cili definitivisht ka treguar rezultate të mira. Madje produktin të cilin edhe do ta prezantoj apo reklamoj është personi Gëzimlind Shahinaj që na vjen nga Natura Terapi, i cili ka qenë edhe vetë përdoruesi i këtij produkti. Fjala është për produktin apo setin Slim Beauty që ka ndikuar që të heq kilogram. Gëzimlind, mirëserta. Mirëse u gjeta. Shembulli më i mirë është kur je përdorues vetë dhe tregon me fakte. Tregom së pari, para se me përmend çfarë metoda ke përdor më herët, me këtë produkt apo me këto produkte me këtë set, sa kilogram i ke hequr dhe për sa ku? Po, këto i kam përdor për 3 muaj e gjysë dhe i kam humb 27 kg. Pas kësaj kam vazhdu prap, edhe i kam bë 4 muaj ditë, edhe kam humb 30 kg. 30 kg. Ka qenë ky synimi yt? Ti humbish? Po, edhe faktikisht kam hala kilogram për me hek, kam hala pun, po është knasi e madhe dhe gëzohem që i ku mujt me arrit me i hum 30 kilogram. Po, para përdorimit të produkteve, zakonisht interesohemi të dim se çfarë po përdorim, sepse ato shumica prej tyre janë që hynë organizëm, pra konsumohen, dhe ndonjëherë mund të kenë edhe efekte të kundërta. Shpeshherë dhe në përmbajtjen e produkteve nuk shkruan se çfarë me të vërtet ka brenda tyre. A mund të na prezentoni cila është përbërja dhe përmbajtja e këtyre produkteve? Po. Sa janë të shëndetshme ato? Patjetër. Produktet e kompanisë Natura Terapi, jo vetëm seti Slim Beauty, po gjitha produktet tona janë 100% bimore, cilat edhe gjithashtu janë të testuar, të aprovuar edhe prej organeve kompetente. Po i fillojmë prej Slim Kompleksit edhe Slim Fiber. Slim Kompleksi ka në përmbajtje disa përbërës që faktikisht veç i kemi në dëgju, kanë përmbajtje kafën jeshile, kanë ekstrakt të kanellës, ekstrakt të uthullës së mollës, domethënë janë disa përbërës cilat veç e kemi ndëgjuar për dieta të ndryshme ose prej nutricionistëve që na kanë sugjeruar për me i përdor. Po krej këto tash i ki vetëm me një kapsul, cilat ndihmojnë në përshpejtimin e metabolizmit, largimin e kilogramëve të tepërta në mënyrë pasive. Tjetra është Slim Fiber, e cila në përmbajtje ka bimën e glukomanonit, është e pasur me fibra. Kjo ndihmon në pastrimin e organizmit, jep ndjesinë e ngopjes dhe largon dëshirën për me ushqyer dhe me marr ushqime më shumë. Po, janë edhe këto streqe të cilat duhet përdor, po i hapim kështu që me pas mundësi edhe me u pa. Patjetër. Që mundën me i përdor edhe femrat edhe meshkujt apo? Po, është për dy gjinit. Sa kanë elasticitet? Kanë mjaftueshëm. Numra ajo. Po, janë me numra, domethënë janë 3 lloje të numrave. Po, a është vështirë me i përdorë, sepse ti i ke përdorë, me i mbajt vesh? Po, jo, nuk janë vështira për me mbajt vesh edhe për me u vesh faktikisht. Mundet me të dukë një ditë, dy, diri sa të mësohësh, pak ma problem, ma ndeka me të dukë gjithë shka ma normale, ma thjesht për me i përdorë. Këto du të mi mbajtë gjatë vesh, apo si funksionan kjo? Po, vazhësisht prej aktiviteteve që ki mundësi me pas gjatë ditës. Nëse mendon që ki me pas gjithë ditën, ecje, ose punë në lëvizje, atërë kishtë një sugjerume që me vazhdu me i përdor, pasi këto shkojnë edhe veprojnë bashkë me gelat, dhe me thonë, s'pari herë lyesh me gelat, s'pari me termogel, e cila banë shkrirën e dhjamit në pistet e lokalizume, po. Cili është termogelin? Është kjo, këto. Kjo është termogeli, dhe më thonë kjo lyhet në pjesët e lokalizume që ki ma shumë pjesë të dhjamit. Kjo e banë shkatrimin, i largon pjesën dhjamore, e dig është e nxe trupin, pas kësaj e masazhon mirë, e len pak me u tha edhe vazhdon me u ly me gelin tjetër që është kriogeli. Dhe me thonë është kjo këto. Qka bën kryo gjele? Kjo e ban ftohjen e lëkurës, e ban shkatrimin e qelizave indyrore dhjamore, gjithashto e ban ndjesin e tërheqjes, largon pjesët e celulitit, edhe gjithashto ndihmon tepër në qarkullimin e gjakut. Personat me bipesh e kanë pak problem qarkullimin e gjakut, kështu që kjo e stimulan, edhe ndihmon që për me e shkri dhjamin ma shpejt. Sa rëndikë se duhet me u përdor këto? Vashësish për aktiviteteve që mundesh me i pas, mundet me u përdor një, dhe një dy herë në ditë me u ly. Masi që të lysh, mundesh me i vesh kostumin special, në këtë rast që janë streqet, janë me kërset dyja të zbashko.
Edhe funksionon gjatë ditës me to? Po, funksionon gjatë ditës, edhe shkrin dhjamin edhe liran për mes lëngjeve dje kalorit. Për sa kohë heton efektin e parë, do të thotë, për sa kohë ke hetuti që ke fillu me rënë pesh? Po, unë brenda 10 ditëve kam pas mundësin me i humë 3 kg. Kështu që mbrenda një muaj, unë i kom humë 10 kg, varsish prej peshës edhe gjendjes që e ka personi, mbrenda një muaj, parashit që ti humbin 8 deri në 12 kg. Mirë, po bashkë me to, shkon edhe një dietë, një program i dietës, të cilën e përpilon dietologja Dhuratë Nasufi. Po, është e formulume në mënyrën më të mirë të mundshme. Çfarë përmban dieta? Mundemi pak me përmban? Po, përmban produkte vendore, cilat janë gjitha bimore. Të më thonë, pjesën e trangujve, turshive, ushqimet, sikur që janë fasulet. Të më thonë, gjitha këtu që i gjendemi dhe kemi në shpe. Po, të më thonë, pjesën e vezve, qumshtit e krejt këtu. Kështu që besoj nuk është një dije që mundet me ju kushtu shumë dikuj që më kanë shumë e shtrejt për me pas me i blet gjanat, mishrat e krejt ato, po është me të vërtet e përballueshme. Po, dieta është individuale për se cilin person? Po, është e posaçme për se cilin. Do më thonë, janë disa lloje të dietave, që varësisht për gjendjes edhe natyres të personit, bëhet edhe dieta. Po, a ka brumra po më intereson do një ditë gjatë kësaj diete? Po, do më thonë, janë ato... Ka njerëz që vështirë ju rezistojnë? Po, janë ato cheating day që munden me shfrydzu gjatë pjesës e dietës, ku munden me ushqyë dhe me dhanë pak vetës liri, me konsumun e ushqim tjetër, që veç e kemi shumë qefë. Po, mirë, ne po dojmë tash me informu dhe shikuesit tanë, me qenë se po flasim do thotë për këtë setë, që keni mundësi edhe ju ta keni ta përdorë një të cilët keni nevoj pra të humbë një peshë, si që po nga tregon Zim Lindi, pra brenda mujit deri në 12 kg mund t'i heqësh duke përdorë këto produkte. Edhe në qofë si ju i përosesni pra në Natura Terapi, në kontaktit të cilat i keni në ekran, të gjithë këtë setë së bashku deri në orën 15, qëfar opcioni kanë? Kanë do një zbritje? Qëfar ju përro tutje? Me qëfar qëmimi mund t'i marin? Po, kanë zbritje, kanë do me thonë prej 165 euro, janë me zbritje të 64,90. Edhe përveç kësaj, kompania Natura Terapi e ka edhe një loj shpërbluse, cilën përmes blerjes së setit, ata automatikisht bëjmë pjesë e lojës. Qëka ka në atë loj shpërbluse? Munden me fitu vikend me ndonjë pushim në Kosovë, munden me pushu gjithashtu pushimet verore në breakdate-in shqiptar, ku gjithaj ka all inclusive, bicikleta, munden me fitu gjithashtu edhe sete shtëpjake, cilat janë mikrovala ose miksera, gjonat ndryshme, po gjithashtu edhe produktet kompanisë tonë. Vetë këso produkte, po. Nuk është pak, do thot që me një shmim për i 65 euro, po e themi, me i humbë, ne po e marim e satarën 10 kg në muaj. Besoj që një numër i madhi atyre që i heqin 10 kg, duhet me qenë mjaftushëm, por qëka pas heqës kilogramëve? Po. Do thot pas mës përdorimit të tyre, rikthehet me njëherë pesha, e kini prekur në pauzën që e kini bërë? Po, do me thonë, unë edhe gjatë kohës kur unë e kam pauzu, nuk kam shtu pesh, faktikisht veç metabolizmi jam është mësu me ritmin që unë e kam bajt për një kohë gjatë, në këtë rast 3 muaj e gjysë, edhe trupi veç mësohet, liron gjithmonë toksinat të shtigaqen për mi pastru organizmin, edhe nuk i mbanë ma kilogramët edhe kalorit e ti për ta që mundet mi konsumu, jashta dietës edhe jashta ushqimeve që kanë qenë të pasura me vitamina, me fibra këto. Kush mundet me i përdorë këto produkte? Për këlle johen? Për qëfar mosha? Po, munden me i përdorë gjithë personat cilët e shojnë vetën që nuk ndjen rehat edhe mirë me peshen e tyne, shojnë që kanë kilogram të tepërt, munden me i përdorë. Slim fibra, slim kompleksi sugjerohen me përdorë prej moshës 14 vjeqare e mbi. Zakonisht klientët e juj, qëfar eksperienca kanë da? Sa ata janë të knashur me këto produkte? Sa i kanë vrejt efektet e tyre? Po, muj me thonë që gjitha ata që kanë përdor me regull setin Slim Beauty, janë da gjithë knashun. Kemi pas shumë shkrime që nga kanë njoftu që mbrenda 2 javë dit, dhe me thonë 14-15 dit i kanë hup 7 kg, edhe normal që nga gjithmon kena mundit kënaqën, kur klienti jonë të regon rezultat.
A keni raste që nuk kanë humbë kilogram dhe ndoshta si kanë përmbajt mira apo diçka që i keni rysugjeru që diçka s'po funksionon? Nuk ka pas raste tila, dhe më thonë, ose nuk na kanë lajmëru, po mendoj që gjitha ata që nuk ndohen të knaqur, gjithshysh kanë me u lajmëru, me u paraqitë që nuk janë ndohet të knaqur me produktin. Ka pas raste që kanë humbë më pak kilogram, po mos me humbë nuk ka pas raste. Dhe më thonë, kanë humbë më pak kilogram, shkaku që nuk ju kanë bajt mirë planit, regjimit, edhe gjithashtu nuk ka qenë, nuk e kanë bajt atë disiplinën, ju kanë ka fillu me prapë me përdor ushqimet ndryshme, nuk kanë bajt fare në ai aktivitet, ose kanë qëndruar gjithë ditën vetëm ulën, pastaj kur është kthy prej punës, veç është shtri për me fjet, normal që e humb kilogram, nuk është nuk i humb, po normal që probabiliteti për me humb kilogram ma të mdhaj edhe një rezultat ma shumë, që i bjen këtë ras 10 kilogram ose 12, është probabiliteti ma i vogël. Po, sa preferuat, sa gjatë mund të përdorën këto produkte? Varsisht prej organizmit që ka personi, nëse edhe prej qëllimit që ka, nëse ka atër qëllimin me i humb 10 ose 20 kilogram, këto mundet me arrit për 2 muaj ditë ose edhe 3 muaj ditë, varsisht prej peshës që aktualisht e ka. Mundet me përdur, edhe ma gjatë, gjithmonë është numri i kilogramve që i ka personi. Por dëmë diçka nuk bën që fse përdoret më gjatë? Jo, as pak, se janë gjitha, dhe më thonë, është tujtë ushqimore, është suplement, që kam përmbajtje të bimve, kështu që njëtë sikur një ushqim që na konsumojmë gjatë ditës një frut, është e njëta veprim thjeshtë që i konsumon gjitha në mini kapsulë. Mirë, a ke edhe ndo një këshill, diçka tjetër që kishe pas me dhamë? Po, mënyrën e përdorimit, kisha disht me cik për gjellat veç e përmenda, për slimat, slim fibra dhe slim kompleksi, përdorën 2 herë në ditë, 30 minuta para ushqimit për se cilës nga një kapsul. Do me thonë, një slim fibra, një slim kompleks, 30 minuta para mëngjesit, një slim fibra, një slim kompleks, 30 minuta para darkës. Do me thonë, kjo e mundësën që me ungop edhe me mbush luktin slim fibra. Këtë rast edhe sugjerohet gjithmonë me upi me sa ma shumë uj, këtë rast slim fibra në slim kompleksin me konsumu me 2 gota uj. Po, në mënyrë që me pas hapsirë më pak për me ngrënë ushqim gjatë ditës. Po, shkaku që slim fibra, dhe më thamë, fillojnë bëhat si loj geli në lukët, edhe e mbush tërë stomakën, edhe nuk e ki ma atë dëshiren edhe mundësin për me konsumu ma shumë ushqim si që e ki konsumu hera atjera. Po. Mirë, atëherë po urojmë ata të cilët e përdorin, e që edhe njerë po e përmendim se tërk të set mund të amerni me qmim për 65 eurosh, në qovë se sot kontaktoni diri në orën 15 dhe produktet i merni të Natura Terapi. Edhe po urojmë që të keni suksese për heqen e kilogramve, por që këto produkte një kosisht edhe i bëjnë mirë organizmit, sepse janë përgjithsesht produkte me vitamina bimore. Pa tjetër. Juve, sukseset utje. Shohem në radhën e ardhme sa kilogram tjera i keni humbë. Pa tjetër. Për të veni në emision. Pa tjetër, faleminderit. Faleminderit edhe njëherë.